Një gjykatë në Lituani dënoi politikanin Algirdas Peleckis me 6 vjet burgim, pasi e shpalli fajtor për spionim në favor të Rusisë. Gjykata e rrethit Xiao Liai vendosi gjithashtu që biznesmeni Diamantas Bertauskas, i cili dëshmoi kundër politikanit, të mos ndiqet penalisht. Sipas zyrës së prokurorit të përgjithshëm, Peleckis dhe një numër i paspecifikuar i shtetasve të tjerë lituanez kanë mbledhur informacione për inteligjencën ruse në periudhën kohore midis shkurtit 2017 dhe tetorit 2018. Peleckis dhe disa shtetas të tjerë lituanez u arrestuan në dhjetor të vitit 2018 dhe u akuzuan për spionim për Rusinë, gjë që shkaktoi reagim të ashpër nga Moska. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme ruse Maria Zakharova tha asa kohë se arrestimet paraqesin një veprim tjetër rusofobik dhe përmbysjeve të drejtave dhe lirive demokratike në Lituani. Ajo nuk i shpjegoi arsyet për deklaratet e saj, që nga viti 2014, kur Rusia aneksoi gadishullin Ukrainës të Krimes dhe nisi mbështetjen për separatistët në lindje të Ukrainës, duke rritur shqetësimet në disa ish republikat e tjera sovjetike. Gjykatat lituaneze dënuan disa persona për spionim për Rusinë, ose aleatën e saj të ngushtë Bielorusinë.